Vëshguesit në dërkomptar publikua në raportin e tyre para prake dhe konkluzionet për siljen e medias në fushat. Vision Plus rezulton të jetë televizioni komptar privat më i balancuar. Pëdëja dhe pëseja dominuan bulimin politik në edicionet informative në të gjitha mediat e monitoruara, ku pëseja mori midis 29 dhe 34%, kurse pëdëja midis 20 dhe 26% të këti mbulimi. Polarizimi politiku reflektua në tonin e këti mbulimi, Veçanërish dy televizionet, Top Channel dhe TV Klan, e mbuluan pësën me tone kryesisht pozitive dhe neutrale, kurse pëdën me tone kryesisht neutrale dhe negative. Në kontrast me to, News 24 e mbuloj pësën me tone kryesisht negative dhe neutrale, kurse pëdën me tone kryesisht neutrale dhe pozitive. Po kështu Vision Plus e mbuloj pëdën në një mënyrë kryesisht pozitive dhe neutrale, kurse pësën në një mënyrë më të ekwilibruar dhe në një raport të barabartë mbulimi pozitiv dhe negativë. Kanali publik rë të ishte më neutral se mediat private, ku përsa ja umbulua në një mënyrë kryesisht neutrale dhe pozitive, kurse përdoja me ton kryesisht neutral. Si pas raportit, përqendrimi i pronsisë medjave në duart e një familje e të vetme është konsoliduar në përmjet procesit të digitalizimit. Televizionin betet burimi kryesori informacionit politik. Përqendrimi i pronsisë medjave u konsolidua edhe mëtej në përmjet procesit të digitalizimit, i cili rezultojnë në kontrolin nga një familje të tre prej 5 frekuencave televizive private kombëtare. Më herët në fjallën e saj edhe shefja emisionit vëzhgues të OSB Odir, Odri Glover, tërhojshive mundjen për mënyrën e pasqyrimit të fushatos në të rësi.